që për çdo ditë që flasim vret 100 veta në Gaza. Në rast se neve do në rast se do të mbahej një minutë heshtje për çdo fëmijë të vrarë në Gaza, sot do të ishin 299 orë e 26 minuta. Në rast se do mbanim një minutë heshtje për çdo fëmijë të vrarë në Gaza. Dhe në çdo 100 veta që vret në Gaza në ditë, Izraeli 65 janë gra dhe fëmijë. Dhe askush sot nuk ngrihet. Sot gjithë Evropa po shihni, flet, u vranë katër, mbetën katër viktima në një hotel thonë në Dnipropetrovsk. Dhe ato katër viktima ishin katër mercenarë. Ndërsa për 100 të vrarët në Izrael nuk ngrihet Evropa, thotë asnjë llaf. Zero, asnjë llaf. Prandaj që Evropa ka kaluar drejt tiranisë dhe drejt fashizmit dhe përkrah këtë fashizmin izraelit të shuarjes së një popullate dhe askush nuk ngrihet. Dhe tashmë kemi edhe Greqinë që thotë që po shohim opsionet për të dërguar ushtri në ndihmë të Izraelit në Palestinë. Edhe Greqia. Po, Greqia deklaroi dje. Pra, po shohim opsion për të dërguar ushtri në ndihmë të Izraelit në Palestinë. A kuptoni për çfarë do të thotë? Pra, të gjithë këta të krishterët fillojnë kryqëzatat. Pra, kjo është kryqëzatat moderne. Pra, të krishterët po bëhen bashkë kundër një Izraeli dhe a di çka është më e bukura? Që në librin e izraelitëve, në librin Tora, Jezusi për ta ndodhet në ferr. Kurse në librin e muslimanëve Jezusi ndodhet në parajsë. Pra imagjinoni këta bëhen bashkë për ata që ata që venerojnë Jezusin dhe ata e pretendojnë se kanë në ferr, këta bëhen ndihmojnë ata, po pse vetëm kundër asaj që mendojnë, kundër islamofobisë, pra kundër muslimanëve.